Mirë, imi tani në hapsirën e intervistë, zitën e sotme do të flasim në fakt për disa nga investimet më të rëndësishme që pritet që të kryen brënda vitit 2024, por jo vetëm në fakt, për cilat kërëzireti juaj ka qërën gjithashtu mjafti madhë dhe që lidhen me infrastrukturën. Ndaj për këtë qështi, kam kërëjësin që ndaj studion me drejturin e arëshë, zotin Evis Berberi. e vizberberi. Si Kërëjësit kemi kemë studion. Rëndër dhe ju e përftesën. Po janë njësë me njërë pahun bruko me qënë se si që thash që në kryet herës janë në fakt shumë projekte të cilat pritet që të kryhen dhe të përfundojnë. Filimisht do të flasim për planin e zjerimit e autostradës të janë me dy korsi për se cilë nënë pra me katër korsi në total. Zotë i përbiri, pëse u pa prioritet kë projekt dhe pse pikërisht në këtë moment u vendos që të kryhen një investimi tjil në këtë autostradë? Politikat e qeverisë shqiptare në vitet e fundit kanë qënë që të fokusohemi në akse dhe arterit kërësore. Pra, përveç tiranë dursit për cili po flasën tani, ne kemi dhe dy arterit kërësore që është koridori 8 dhe koridori a drethi kërënjanë. Pra, politika është e tilë që të japim frimare ekonomike vëndit në përmjet akseve për kërësore dhe pas taj në mënyrë kapilare të drejtojemi gjdo teritorit të paprekur me rrug në Republikën e Shqipërisë, Tiranë dursi. Tiranë dursi është një storije vjetër ka është e parë që është bërë e kategorisë bërë në Shqipëri, mm -hmm. pra aty u pa që mund të kishim një infrastruktur më moderne, në basë për infrastruktur të rashëguar në vjetë në u pa që kjo infrastruktur është nevojshme, do dhe duhet zhvilloj, uh, për shkak të intensitetit shumë të lartë të zhvillimit industrial në të zonë, pra si nga Tirana, ashtu nga Durësi, u arrit që nga një numër i përcaktuar, i projektuar për 30.000 mjetët në ditë, në pikun e sezonën që ishim vjetë, ne arritëm 93.000 mjetët. Pra që në këtë moment, u pa e nevojshme që të gjitha kërkeset e ardhur në drejtimin tonë që ishën të drejta, pra që mm. duhe ndërhyrë, duhe ndërhyrë, duhe ndërhyrë, mas e analizët të bërë ku në ndërlidhe me koridorin Adriatikër në janë, me vërte ne kemi 93.000 të por një pjesë e madhe e këture mjetëve që arre 20.000 mjetë, du të të amarin trafikun që për drejtim të jukut në përmjetë koridorit e drejti kolonial. Pra kjo është dhe dilema që ne kemi pasur më për se të kapë një numër në të tremi. të ndaj, po. Pra, Me vërte jemi në këtë pikë sot, po për këtë në zhvillime të reja infrastrukturore, është nevojshme të ndërhyrët sot këtu, apo mm -hmm. të vazhdojmë me ndërhyrën e koridorat e mëdhaja. Mm -hmm. Por me gjitha të zhvillimet që ka, me qënë se do të marrë 20.000 m, e thë këj koridor, zhvillime që ka sot gjiri lalëzit, pra që shkyrë në një destinacion hotelerie. Shumë të preferuar, është të vërtet, po. Jo vetëm rezident, po hotelerie mirë fil, pra do të ketë një numër të dedikuar për gjirin e lajzit që do të dalim matan koridorit e drejtiko mm -hmm. Se koridorit e drejtiko me Tiran Durrës i lidhet në zonën e Kashaharit. Në po flasim, pra do të ketë një numër të shtuar të mjeteve. Duke vazhduar me tutje investimet e bëra nga qeveria shqiptare, që siç është porti i ri në Porto Romano, i cili do të jetë një port që do të ketë dy bijat e veta, një në Strug dhe një në Prishtinë, do këtë thata. Pa pra do të ketë edhe ket ky një numër të dedikuar pa. që është vazhdim pasim tutje investimin madhor të turizmit që po bëhet në Bregdetin e Durrësit, Marina e Durrësit dhe atje do të jetë një fluks i dedikuar, pra gjithë ky numër mjetësh që humbet Mm -hmm. për shkat koridorit e dretikoj një janë, përfitohet në përmjet këtyre investimet më dhaja që janë të dedikuar a vetën për durstin, pra mbarojnë në durës dhe këthejnë përsejnë në Tiran ose në zonën uh, verjore ose uh, jugore në përmjet koridorit e dretikoj një janë. Pra, e thë pandë nevojshë një duhe ndërhyrë. Dhe, një dhe, një duen, duen ndërhyr, dhe si do ndërhyrë? Për të paraprij shdo problematike, ne kemi vendosë ndërhyrë me faza. Pra, në varsit të zhvillimeve të qeverisë dhe investimeve që janë më tutje në dretim të dursit, ne do shkojmë dhe ne do jafrojmë duham që, po mm -hmm. që të vitë njësim dy fazët e parë. Do të njësim nga Tirana, apo do të njësim nga Dursi? Nga Tirana. Do të njësim nga Tirana. Dy fazët e parë, duham që të përfundojmë në drejt e koridoria drejt e koronian. Pra të lidhe një koridoria drejt e koronian dhe Tirana. Në të tjithë që të japëm i frimare shumë të madhe të gjithë, fluxet të levide që vjen nga Tirana, pasi Tirana sot kemi nga të gati një milion banor, që e frekuentojnë dhe mbasen në ditë gjatë ditës që ka dhe për biznes, jam shumë se një milion banor, Pra është një fluks të vizje shumë i madhë, oh. i cili shkon dhe vjen, pa i shtuar dhe nume e turistëve që ishte 10 milion këtë vit, dhe pretendojmë dhe që kemë 13 milion, 14 milion vit, në vitin që jemi, pra do thotë që ka një shtim shumë të madhë atere, do të bëjmë i zjeri me 4 korsi, 3 korsi të mirë filta nga i kra, plus korsi e mirë gjenëse, pra 4 dhe nga kra o tjetër, pra në totalen 8 korsi, vajti A, ardi, vajti, vajti ardi, dhe, dhe më erë në cishme, gjithë të pikë është që punimet do të kryen, do të kryen një ashtë trupit rrugës për të mos i dhënë pengjes fluksit e vizjes dhe, dhe asfaltimi do të bëhet, asfaltimi do të bëhet ja. në dimër kur të ketë rëndë në numri i turistëve. Pra nuk do të blokohet e të themi kështu rruga autostrada të iran durës ja. pavarësisht punimeve, se është aluduar që edhe mund të blokohet njëra pjesë e saj për të zhvilluar edhe pjesën tjetër të punimeve më pas. Ja, do të punohet jashtë tropit rrugës, pas pa kur të mëroj sezoni turistik, pa tjetër që ne do të kemi se do asfaltohet i gjitha dhe një herë, por... Sa për të të zjasë si projekt paka shumë? Ne kemi si projekt, ne, si, si ne do të talentëshem garën në diku muaj në muajnë mars, mm -hmm. dhe të marrim, dhe nëse na jesën në shdo gjëmbar, duhem që bërnda muajtë të mai, ne të kemi filluar punimet, mm -hmm. dhe kemi në vërsi të ofertat që do të marrim, pasi oh, kemi një politik të tjilë që ne nuk, nuk vlerësojnë vetëm që i me tullet po Ne do dojnë të apërfundonim për 12 muaj, por afati ndërtimit është 16 muaj. E kemi afatin. në ndërtimi për segmentin e parë dhe për segmentin e dytë, gjithashtu 16 muaj të tjerë. Mm -hmm. Në varsi të punime, ne do dojnë që brënda uh, sezonit turistik të vitit 2025, në të ishëm gati me uh, zjarimin e... Pa. Se ato straj, po këtë do varet nga proceduar, pa dëshirat janë të mëdhaja, por të ngelen mm -hmm. në dëshira pa, pa filluar punime. Shri, duhet fillim punime që ne të flasim më tepër me termat sakë është aluduar edhe, një, edhe për një pages, mund të na e shpikoni pak edhe pjesën e pagesës? është aluduar, po pardje i morën i volën, thanë u vendosë, u morën, bundet tarifën, i futën dhe në budget shtetit, i morën dhe oligarkët, pra të gjithën nga ja. jo, tira në dursi, do të zjerohet me budgetin e shtetit dhe nuk do të ketë tarifë. E vindë me gjë, për të asjeruar, për gjitha ta që duan të bëjnë lajme pa pasu lajme, ajo gjëtë cilën referohen është një nga opcionet e studimit të fizibilitetit për projektimin e urës e beshirit në ndroqë. Pra, kërë ndërtojt ku, jo, mm -hmm. një, kërë mërët parasyrë për ndërhyrë diku, ti bënd një studim fizibiliteti, ja vlenë ta abështë të urën, apo jo, mm -hmm. dhe mërën parasyrës të gjitha opcionet e mundshme. Ta. Opcionet janë, do në dozirojt të randursi, po, jo. Nëse do zjerojt i randursi, sa do zjerojt i randursi, me sa koj duhet i të përzjeruar, dhe në rastin më të keqë të mundshëm, të parasysh që më basë mund të këtë dhe një tolë. Pra ti i merë parasysh të gjithë skenarët, në mërë të tjilë që të marrësh një studim fizibilitet të mirë fillë dhe të nëbësh një ndërhyrja të mirë fillë. Pra sot pa. ura e bëshirit që është projektuar me projekte në bankës botërore dhe ka filluar shumë për para se ne të merë një vendim për të ndërhyrë në rrugën e ndroqit, u parashikua që të bëjë me gjërë se ura e ndroqit pikërish për këto arsue, pra për të paraprish do gjë të mundshme në zhvillimet e viteve të arshme, në mërë të tjilë që të jemi në projekt të sakt dhe mos bëjmë gabimet që janë bërë shumë kohë përpara duke projektuar dhe duke rishikuar dhe duke rindryshuar projektin. Jo, e themi bindet plot, e themi me zë dhe me figur, tira ndursi nuk do të ketë tarif tolli. Kaq është mëse e qartë, duan të vazhdojnë të themi, pa tjetër dëshë e lishë gjithë shkush të aludoj mm -hmm. dhe të sajoj uh, një shkëtolung të tymi pa pasur zjarë. Mirë, me këtë sjarim, ne mund vjojë më te i, në fakt të këtë një tjetër tem, që gjithashtu është shumë rëndësishme, është edhe unazë e madhe e tiranës, apo jo? Si po shkojnë punimet me unazën e madhe? Unazën e madhe e tiranës e Se shtem... duha të mbetëm dhe pak në krujë qytet, mi shënë Po, mbetëm në krujë qytet, pasi, si që thamë, nëmërimi madhe i popullësisë është krujë qytet, ekonomia me madhe ndodhe krujë qytet, e njësur shumë vite për para, mund të jemi minimalisht 15 vjetë për para, mm -hmm. pra ka njësur si unë nas, me komplicitetin e vetë. Shumë vëkush, mbase akuzon që ka shkuar shumë gjatë në kohë, Se dhe këtu pyetja edhe sa do të zjasë mbetet, pra njësoj si me projektet e tjera, se njerëzit duan sa më shpejt të kryen gjitha punimet, pa marë parasysh se sta punimen paralelisht janë duke u zhvilluar. Atër, ka një kompleksitet, se të në shvillimi infrastrukturën në, në, në sidomos zonë të zonën Tiranës. Tirana ka pasu një intensitet shumë të larë në dërtimesh, pa. që o thot dhe, dhe shpronsimet kanë qënë shumë të mëllaja. Përveç kësaj, investimet cilat dueshin për të kryer të shpronsime në vlera monetare kanë qënë të larta, Dhe një nga probleme të mëdhaja, mos arrojmë që kemi humbur minimalisht një vitë ko, mos pak më tepër për shkak të uh, arsyeve politike. Pra nëse politika ndërhyjnë në zhvillimet infrastrukturës, gjithmonë do të bëhet një penges e madhe. Po, këtu flasim për pjesën për të shpeguar për publikun, flasim për pjesën e protestave dhe për pjesën e në në gjithetarve cilët kanë qënë kundra, po? E asë tjerit, dhe kur u ndërtua jo, a i segmenta u ndërtua të gjithë morën frëmë të letësuar dhe kuptuan që ishte një zhvillim, pasi vetë vetë e infrastruktura, që zhvillim. Je për i e psikuri lëvizje, por rritë vlerën e pronave në të gjithë atë segment që i preket. Dhe jemi koshien të gjithë se si ka marrë zhvillim sot zona e astirit, se sa kanë shkuar të shumimet atje dhe si po e cëmë tutje. Uh, unë asë të tiranës kemi në 7 lotet e fundit, që zona veri lindore dhe veriore, uh, përshka këtë kontratave të nëshkuara në segmentet saktuara, pra përshka të përqedurës po, si që kemi ndjekur që, që asë nga kontrat nuk është nëshkuar, pasi mm -hmm. kompanit kanë nëfruar afatet e ndryshme, Ne mendojmë që Cili duke, duke gati filluar i duke filluar nga kjo pranverë, pra fundi pranverës dhe dhe në fund të vitin e do të kemi gradualisht të dërzuar segmentet e unazës të tiranës. Êshtë një premtim që em, do em bajm, sepse, uh, e mbajmë, sepse e shofi me sy dhe shëpresh në kërdoj që kalon që aty po bëhet një pun këtë po qa me rritëm dhe segmenti pari të dërzuar dhe segmenti zonës të paskuqani, pra segmenti që fillon nga lumi tirana, mm -hmm eca në drejtim të paskuqanit, dhe pasaj gradualisht duke vazhduar në drejtim të zonës pësmajt, pra zonaj paskuqanit më rëmë për para, dhe pasaj duke ardhë nga, sh... nga autotraktorët, pra nga shkoza, në drejtim të zonës pësmajt, dhe segmenti fundit dhe tjetë segmenti që ka nga e, sheshi Shqiponja, dhe në drejtim të lumit, mm -hmm. ku janë dhe dy urat që ka lënë lumit të rana. Kjo përshkak, sepse me sh... mërrim e procesit shpërësimit, ne kemi lura sheshin dhe për ne kemi fluar për njëtë, por duhet të thënë dhe një që tjetër që nga ka dhe në shumë dorë uh, vëkëmëja cilë nëzori qeveria për shkëtrajtimin e të gjithë objekteve të cilat nuk përfitojnë nga status e legalizimit, mm -hmm. por uh, në zonat ku kalonë infrastruktura, pra që kemi investime infrastrukturore, automatikisht të trajtojnë si uh, të legalizuar, por me tre vite uh, bonus qiraje nga bashkit dhe më pas me një banes sociale për frimë. Pra edhe pse nuk përfitojnë, nuk përfitojnë nga pa. procesi legalizimit, nuk mbeten pa u trajtuar me banesë sociale dhe me mm -hmm. bonus qira. Kjo në ka dhëmë dorë që të eci më shpejt procesi i lirimit të sheshit, ndërtimit dhe normalit dhe puna përfitojnë në to. Punimeve. Mm -hmm. Ndërko, edhe pse jemi në janar, duke marë parasysh edhe trendin turistik të vitit 2023, për silin fakt folëm dhe që presim që 2024 pse o të kete edhe më shumë, mund të temi që nuk jemi edhe shumë më largë sezonit turistik, qëfar për bëhet me tunelin e Logarasë? sezonit turistik? Ne themi që po punem fort që ekonomia shqiptarit e një ekonomi turistike. Pra të thot që 365 ditë vitit ne të kemi ciklit të mbyllur që turistët mos pushojnë. Me që nëse i kemi dhe gjitha kushtet në këtë vëndin ton të bukur, bukur. që pse jo të 365 ditët e vitit i kemi ata turist. Dhe për këtë arsujë ne po punem fort në infrastruktur. Pra infrastruktura sot është këtyre në një motor të qasjes në daj ekonomisë turistike. Nëse dhe dje të rtonim përshka këtë nevojave se nuk kemi pasur aksë rrugore, sot po përndërtojmë për t'i për ardhën në ndimë ekonomisë turistike. Mm -hmm. Duke njësër me aeroportin e Vlorës, që i shërben të gjithë zonës bregdetit dhe jo vetëm, duke vazhduar me gjerdanin turistik që ne i quajmë që është uh, rruga nga aeroportin në drejtin të autostradës, rrugë bajpasi i Vlorës, i cili është në qëndje pune, dërzojmë uh, orikum Dukatin në Verë, mm -hmm. Alas Dërmiu është gja në funksion, pra është në funksion, dhe arim ke që vajri me i shtrejnë të gjithë taj zinëgjiri, gjerdan, infrastrukturor, që është tuneli Logaras. Mm -hmm. Tuneli Logaras ka qenë një ndër e vjetër, por ne pa në, fat... në fakt, në pamjet të parë duke të shumë e vështirë për të realizuar. Fati ishte e uni që të bënim realitet një ndër dhe të kishë mundësi dhe të antishtim këta ndër dhe i në realitet që u bë. Pra, është një tuneli 6 km, fatë mirësish kemi pasu një gjelëgjitë mirë, në dryshë nga tuneli. Sa i lartë është? Uh, tuneli është i lartë 5.25 metra, mm. pasi duhet kalojnë në basë standartit kodë. Logaritet kohet, doba, që po, pa tjetër. Duhet kalojnë mjetet e rënda. Por, uh, brënda muajt qëshorë, në do të kemi të aksesushëm për të ardhë në ndim të gjithë uh, turizet cilët duan të frekventojnë bregdetin e jugut, duke njësër që nga palasaj, duke përfunduar dirinë në Sarandë, por mos arrojmë që Sarandë mund të afrekuentosh dhe nga kraut tjetër në përmjet gjirokastës me kardin të lbinën dhe me tunelin mm -hmm. e ndërtuar e atje. Pra, kemi prajnë themi që kemi marrë përsi për të japim dim gjithë ekonomisë turistike të, të, të këti vëndi, sepse do jetë motori kërësor i zhvillimit të, të Shqipërisë. Por kësaj, nga kraut tjetër, në vetë vete, ne presim që perla la që uzbulua këtë vitë, ne dinim që e kishëm për thjeshtë zbulua nga turistët ishte kësa mili. Mm -hmm. për, me qënëse Samili pati një bum të malë turistik, lindi nevoj që të trajtoj edhe infrastruktura e këti vëndi. Dhe për këta rësujen e dovinisin këtë vit zjerimin e rrugës e egzistuese të kësa mili, që që nga Saranda në kësa mili, dhe bërin e bajpasit të kësa mili. Së në nevojshme në fakt se si që tha dhe ju është një nga vëndet më të preferuara përsej për këtë jugut. Gjithë ne e dim dhe nuk besu se ka ngellur shqiptarë pa... Pa mërë vesh për kësa milin, kështu që? Do t'i bëjmë i bajpas në mërë të tjilë që kushtë që të frekuentoj butrintin e më poshtë, mm -hmm. pra mos transitojnë kësa mil duke rritur densitetin e vizën në kësa mil. Ata që duan të shkojnë kësa mil, shkojnë kësa mil dhe me bajpas që i pëndërtojnë ne, do të jabim frimare gjitha tyre që duan të shkojnë të frekuentojnë ma tanë kësa milit, deri në butrinë, në njërë tjilë që të marrin frim dhe të jabim vlerat të veçanta si plajit, ashtu dhe arkeologjisë mm -hmm. që kemi në zonë. Mm -hmm. Kërë në hasur problematikat më të mëdha, më më përse e përket tunelit Logaras, me gjithë se ju tha që dojit gati dhe nga qërëshori? Tunel do kërështë fatëmjësisht nuk ka pasur urnatia. Sa ku bëshë ka njësër projekti në disë? Projekti ka është njësër në nëntor të pa i bje dikur të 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 njemi dikur i 16 muaj. Po. Jemi, mm -hmm. pra, pa ka shumë. Ka uh, pasur në një moment, le temi që ka qenë më i vështirë se unë e thashtë që në fillim që duket në fakt sigur është e pa mundur për të realizuar në pamit parë, kur ti e imaginon. Tonilo Karas, fatë mjësirë, ka pasur gjelëgjit mirë. Pra ka qënë një gjelëgjit shumë e mirë, por kemi pasur dy rastet të veçanta, mm -hmm. që janë zbuluar, zbuluar shpela të mëdhaja brënda tunelit. Dhe në njërë nga tubë bët ishte shumë e lartë, pra mm -hmm. hapi në lartësi, dhe në tubin tjetër hapi në thellësi, Pra do në ishin të, të dyja të ndryshme nga njëra tjetra, u morë në masat njëra u bë me mbushtje, ose tjetra u bë me betonim dhe me, mm -hmm. me solet. Përveç kësaj nuk e pasur problematika, në ndryshme nga tuneli, më rizit që i ka qënë shumë e keqe, me prezent shumë të madhe ujë, ne në logara uronim që të gjenim ujë, pra shpresonim që të kishte duke o njësër nga tunelit e tjera që janë hapo, shpesojmë që të kishtë ujnë kisht më një të tjetë që të kishtë mundësi të zhjithin furnizimin në të zonës bregdetit pra nga palasa e tutje, por fatin në ndimoj me gjologjin, nuk në ndimoj me ujnë, kështë të gjitha nuk mund të kesh, fatë mirësisht për ne që i merim me infrastrukturëm, do dhe ajo që, andimoj, që keqe, dhe në ndimoj që mos kishim gjologjit keqë dhe të japim, japim, japim përdoruzve të rrugës në, në, në qërshor part, gati pa. aksesin në tunelin e logarasë. Kështu që, që mbaje një mund këtë të ndërruar shikua, sepse si që të gjuat pra në qërëshor është gati. Ndërkohë do flasim pak dhe për koridorin e tetë dhe për koridorin blu. Ta shpegojmë pak më shumë për qytetarët, sa i përket Elbasan, Qafthan, pra i ndajmë pak, i shpegojmë pak. <coughs> koridori i tetë dhe koridori e dretë janë, janë dy arteret kërësore të Shqipëris. Pasi koridori e dretë janë fillon nga veri u dhe shtrien në dretim të jugut, pra fillon në muri dhe përfundon në Kakavi, në dali me Greqin. Kemi filluar punimet për segmentin e parë, që është Tuman Kashari, merit me rritme shumë të mira. Jemi në fazën në shkrymit kontratave për tre segmentet e tjera, që është duke njësë nga veriu, pra uh, Milot Thumana, pasaj vazhdojmë Kashar, Lekaj, ose Kashar Rogozhin, se mm. Lekaj i quen për shkak vëndit ku delt, po po e, qartë, Rogozhin, e qartë, dhe po. Rogozhin fjerë. Këto të gjitha presim që bënda këtë viti të nëshkruen kontratat dhe të, të fillojnë punimet. punime. Gjithashtu do të hapim garen dhe për segmentin nga Milotin në Baldren. Dhe me këtë moment, ne japim i frumare shumë madhe gjithë fluksit të lëvizit dhe të vinë nga Berju, pra mm -hmm. në drejtim të jugu dhe në drejtim të zonës përëndimore. Kemi në fazën e projektimit për segmentin nga Moriqani dhe i në Baldren, për të lidu me Republikën e Malitëzi, pra për ta përfunduar në vetë vete pa. këtë segment, dhe po japim një në të shumë të madhe, nëse këto segmenti janë që në dhëna me koncesion, pra bugjeti shtetit nuk ës Sot i razja, mm -hmm. segmentin e koridoritet që ka qenë një shtys shumë e madhe i qeverisë dhe një ngurmim shumë e madhe i qeverisë që një një tilt që të bëhet fakt, pasi nuk kemi pasur mundësi ta kishim fakt e kishim një segment kategorisë C, por jo në mënyrë të mirë fitë që të shërbente infrastrukturës dhe ekonomike, vendosëm të fillim punimet dhe segmentin parë që unë njështë ishte nga Fush Labinoti dheri në Mirak, ishte një segment prej 5 kilometrash, në kohë që ka filluar punimet dhe për tre segmentet e tjera. Pra ne kemi gati në gjëndje pune katër segmentet e para të koridorit të të. Koridorit të të vetë vete është vje Gnatja, pra njës nga porti i Dursit, ose e kemi të gjuar... dhe përfundon në Republikën e Maqedonisë Verjut, që fatë mirësisht dhe përshka këtë uh, nevojave ekonomike dhe vizionit ekonomik të qeverit shqiptare, uh, i dushti do të këtë dhe porti në thatë në struk. Pra do tjetë një levizje fluide në përmjet të dy porteve dhe një rritje shumë e madhe e levizje së transportit të, të madrave. Pa apresisht dhe presionit madhë që qeveria ushtroj dhe ngulmimit të sajtë madhë u fut që edhe e koruda pjesë e koridorit të tetë të në ti. Pra do të thotë që ta një koridori ka marë frim. Ne do vazhdojmë me uh, projektimin e segmentit të bajpasit të Elbasanit, pasin e dim që aty është problematika më e madhe dhe duam që të aplikojmë bërën aktiviti dhe në basë edhe fillim punimet, bërën aktiviti mm -hmm. pra një institucionën financiare aplikojmë këtë vit dhe fillim punimet, nësë danit në, në qëto gjëmbarë. Për pjesën e? Mm -hmm. Për pasit e Elbasanit, duke ardhë pasaj në tretim për kemi në fazën e përfundimit të fazës e partë të projektimit për segmentin nga Elbasanit në dretim të Rogozhinës, pra për të lidhë në Rogozhinë lidhët koridori, a dreti jan, me pjesën e koridori të tetë, aty bërë një një e madhe. Dhe duham që të fillim punimet dhe për segmentin e parë të këti mm -hmm loti. Ndërko, palën më njanë, kemi filluar projektimin, tani duke unisën në drejtim të Republikës Maqedonisë Veriut, nga bushtrica në drejtim të Republikës Maqedonisë Veriut, me pikën e redalëse që ne do të ndërtojmë. Pra do bëjmë i pikët e redalëse, nuk do të, të përdojmë që aftana. Sepse, në dakorësi Se? me Republikën e Maqedonisë Veriut, mm -hmm. ne shkurtojmë 24 km rrugë. Sepse, ne shkojmë dhe një që aftanë për të ardhur në strukë. Ndërko që ne dalim për balë strukës. pra, bushtrica, Rajtë së këndërbeu, me i tunel, jo më të malë se 5.8 km, ne dalin direkte në struk dhe shkurtojmë 24 km rrugë, të cilat janë kosto, kohë dhe konsum mjeti. Mm -hmm. Palën më njanë pasaj, përfundimin e segmenteve të qaf ploqës, që dyshi dhe të reshi, dyshi dhe të reshi, mas, mas, mas shumë kohësh ta. dhe Se, kam pasur shumë pyetje në fakt përsa i përket të pjesës qaf ploqës, duke i se pa tjetër që aftana ka ato vështirësit e veta, por kur kalon në qaf ploqë, aty është vërtet e frikshme, sepse rruga është shumë e ngushtë. Dhe kam pasur shumë pyetje që të ludhëm pyet e nëse mund është qfar të bëhet dhe me këtë pjesë. Qaf ploqa, qaf ploqa nisi pa projekt. Mm -hmm. Pra, është në nëzitime si për nga një qeverin e ikje, nga një qeverin e ikje, nisi pa projekt, dhe u të të financiare dhe kostot e projekte ti përbalojmë më vonë. Ne kemi nënshkruar kontratat e në fundit financimin dhe dy financuësit që është Banka Islamike dhe Fondi Saudit. Ka fluar puna në të qita lotet, kemi asfaltuar 11 km dhe parë në qaf ploqë dhe janë gati për të dorëzuar. Dhe bërna vitë 2004, loti 2, pra në fund vitë 2004, loti 2 dhe loti 3 dërzohen, dhe bërna pra në verës e vitë 2005 dërzohet loti i parë. Pra, është gati. Se Korqa është bërë një destinacion shumë i preferuar, tjetër, të pak të në këto vitet e fundet. është uhum. infrastruktura që më funfare fare për vetë se destinacionit jemi ndim. Nëse ti ke një infrastrukturë të mirë, nuk me ndohë është për të shkuar një uhum. vënd turistik. Nëse ke një infrastrukturë të dobet, ti me ndohë është ta bëjmë rrugën dhe pëse destinacionit të tërheqë, ti me ndohë është nëse dhe bësh. Dhe kjo është asyja që ne po investojmë në funksion të ekonomisë turistike. Uhum. Uhum. Ndërko, ju e dini edhe rëndësin që ka rruga e arbrit për qytetarët, në të qëfar përndodhë? Rruga e arbrit, pra, nëse patën fatin me Tunel Logaraz dhe me gjithë të Gjerdanin Jugor. Që shpjeguam në pjesën e parë. Tunel i Morizit përshka këtë problematika vë shumë dhaja gjëllëgjike dhe prezencës shumë të lartë të ujtë, pasi e një, një pelgu i mbledhës i tiranës. Bo të gjithë ujrat që derdhe në bo dalin nga Morizit. Pra, kemi pra, një, një gjerë, problem këto. Kemi, edhe nuk është dash, vetëm kjo. Ta kuptojnë edhe qytetarët, A, që këtu nuk është, se nuk, ka, nuk është se ka një munges vullneti, por ka një problem? Me janë pato po kompani shqiptare mm -hmm. që po hapën logaran shumë shpejtë, dhe murizin shumë vonë, nuk deshën të da hapni. E qartë. Pra, është tjeshtë që është i gjelogjie dhe prezencë e lartë uj. U pa dritë në fund të tunelit, dhe themi që brenda vitit 2004, tuneli murizit dërzohet, se përruga arbit sot është funksionale, pra to, të gjitha përdorin, aksesoin, e aksesojnë, e koftojnë shumë se sa ko ka shkurtuar, pra, um, po themi bulqiz është bërë lagjë tiranës, nërsa dibra është bërë vetëm një orë larkë. Në përfundime e tunelit murizit, në themi që në dibrin të shkojnë për 20 minuta dhe në një orë, në përsi mm -hmm. të fluksit mm -hmm. të lëvizit të trafiku që do të hasim. Dhe kjo mm -hmm. je vlerë shumë të madhe zonave të cilat kalon. Sepse të rruga arbit, për fatin e madhë, përvecë e përfundon në kufi, pra me një vënd kufitar që lidhet me investimet dhe me infrastrukturën në dërë rajonale, kalon në malësit e tiranës, pra zona e parë, zona e malësive tiranës që mund të ketë një premis shumë të madhe për të bërë zonë agrobiznesi, mm -hmm. kanë filluar në këto momente bujtinat e para, ju e shkuar në dretim të klosit, pra bukurit pa fund me kodra, male, cilat të për agroturizm, dhe pas e dalë një vënd që është industri. Shkojmë në bulqiz. Bulqiza në mm. zona që ka mm. minjerat më të mëllaja të, të kromit me rezervat më të mëllaja. Pra, përveç pjesës turistike i shërben dhe ulljeve të kostove, Përsej, dhe, për dhe, për, si edhe dhe përveç më. kësaj, vazhdojmë në tuti duke përfunduar në Dibër, dhe Dibërame të vete ka korabin, pra turizmin malor, ka pentarit dhe bujësin, e njërë, prej shumë kohës dhe djetë që shqit dhe molte dibërës, janë shumë e famë, këshu që i shërbenjë agroturizmit, ekonomisë përpunimit dhe shqitjes frutave, dhe në vetë vete, është një zonë e cila ka një uh, mikëpritjet madhe. Kjo do të thotë që nëse deri dje në shkonim nga dibra në dibra e madhe për të bërë turizm, Tani ne duham të ndryshim kahet e turizmit. Duham që nga Dibre e Madhe, shkësielim mm -hmm. në Dibër dhe më tuti në Tiran ose në Durës në përmjet të rrugës e arbrit. Tani për ta kuptuar edhe një herë, brënda vitit 2024, cilat nga projekte, nga këto projekte për cilat kemi folur dhe rrita një, ose të tjera të cilat ne nuk i kemi cekur gjatë bisedës, përfundojnë? Përfundon rruga e arbrit. Pa përnisim pra, nga me fundit, nga me fundit duke ardhur. Përfundon rruga e arbit. Përfundon unaza e madhe e Tiranës në vitin 2024. Përfundon tuneli i Logaras që në vitin 2024 me gjithë orikum dukatin. Pra, uhum. Gjerdani i Jugut merë vlerën e vetë. Përfundojnë akset cilat janë më sekundari, që në kemi pra është Malish Lëshani, që është një akset cili uh, nuk e në gramshin më një zonë fundore. Deri i djetë i shkojnë në gramsh dhe nuk shkojnë më tutje, dhe këtheshën më brafsh për të shkuar në Korçë. Ta një gramshi lidhe direkte në përminëse rrugën me korqën, pra me maliqin dhe pa, pa. me korqën. Përfundojnë dhe disa segmentet tjera të cilat janë më të vogla, përfundojnë segmenti fundi që është uret serenecit për shkopi, mm -hmm. pra segmenti fundor i rrugës a arbrit për ta bërë më të qartë, Duam që bënda aktivitit të në sënajet së në barë të përfundojmë edhe qaf bual i martanesh, pasi kanë filluar punimet në atë segment dhe duam ta përfundojmë. Mm -hmm. Përfundojnë dy segmentet e para të Elbasan qafthanës, dy jemi të sigurt për të tretin po presim, sepse janë vepra komplekse, pak jemi bëjmë me ura dhe me tunele, kështu në malishtë në qikë më, më e vështirë. Pak më e vështirë mm -hmm. vështir për të funduar, dërëzëjmë thuman kasharin vërënda këti viti, pra në kjeshor bëhet e aksesushme, dhe disa segmentet tjera të, të tjera, vogla që mm -hmm. nuk janë, janë mm -hmm. i irrelevante në krasim me, me këto që po flasim dhe të një. Zotë i Beberi, unë të falenderoj shumë për gjithë e intervjiz dhe për gjithë shpegimin e detajuar përse i përket këtë të këture projekteve, letë shpresojmë që puna të shkoj sa më mirë dhe ti kemi pse jo, brënda aktivitit gjitha ato për, për cilat kemi folur dhe një këto momente, ju falenderoj dhe njërë që e pranuan të ftesën nga ora një.